isha në ditë pa të brendshme dhe pa syze. Personaliteti italian rrëfen momentet e panikut në Shqipëri. Personaliteti italian i televizionit italian Vittorio Sgarbi ka treguar momentet e frikës kur ishte në Shqipëri teksa notonte në plazhin e Palasës. Në rjetë qarkulloi një video ku Sgarbi mbuloi nga dallgë duke rrezikuar atë jetën. Në një rrëfim për mediat italiane ai tha se ishte futur në det pa të brendshme dhe pa syze, ndërsa nevojitej ndërhyrja e të bisë dhe rojes bregdetare që ta nxjerrin atë nga deti. Fatmirësisht sot jam gjallë. Ato që unë përjetova ishin momente paniku dhe frike. Unë rrezikova të mbytem ndërsa bëja not pranë bregdetit të palasës. Dita nuk ishte e mirë dhe deti kishte dallgë. Provova që të notoj në det, e vetmja që mendoj që ishte vajza ime. Humba thuajse në thellësinë e detit. Brenda në ujë isha pa të brendshme dhe pa syze. Shprehet Sgarbi.